çfar kërkon. Çmo kujtove sonte që s'ka hën, si fantazm më shfaqesh në përsy. Më kërkon atë që s'të kam thën, si kusar më pas ke zën pusi. E vë dorën për mbi kokën time, dhe rëshqet si ngjala në përgjol. Këndon këngë, e mua më thur himne dhe më porosit asgjë me zor. Çfarë kërkon nga mua, zemër mira? Çi mungon këti qielli kaltërosh? Unë gjithmonë jam ndeshur me stuhira, po stuhit nuk më kanë hequr osh. Unë në vargje gjithmonë të kam dashur, të kam thënë thëllëz e çfar do ti. Por kjo verë nxehtë e cipë plasur, s'u kujtua kur për ne të dytë.